Mirëmbrëma zot Islami. Nice edhe çan që ju kam studio sërish. Faleminderit profesor, mirëmbrëma dhe gjithash. Regjia, ju lutem do ngrieni pak audio nëse nuk e dëgjoj. Nuk e dëgjoj zotin Islami, do ngrieni pak audio në studio. Në zgjedhjet e djeshme në Kosovë, kush fitoi dhe kush humbi? Në zgjedhjet e djeshme në Kosovë ndodhi një papritur, po që ishte e paralajmëruar. Unë mendoj se në Kosovë, si është bërë, zakonisht thuhet fitoi demokracia, por është më tepër se kaq. Njerëzit të cilët morën pjesë në zgjedhje, megjithëse në një përqindje më të vogël se herë tjera, po gjithsesi të pranueshme, treguan se nuk është e mjaftueshme vetëm figura një lideri, por është një të gjitha paraqitja një vizioni të saktë dhe ideve të pranueshme për njerëzit. Humbja e Albin Kurtit ishte një humbje e papritur për shumë kënd, por edhe e paralajmëruar. Duket sikur ka një disakordancë mes njerëz dhe tjetrës. Ishte e papritur sepse në 14 shkurt Albin Kurti fitoi rreth 450.000 vota, duke dalur 1.50% dhe ju dha mundësia të qeverisë vetme së bashku me listën në Guxo, e cila sapo Guxoi u shkri. Nërsa tani i mori rreth 250.000 vota më pak, votë popullore, thëmëm, dhe kjo është humja parë kryesore. Së dyti, njerëzit u qartësuan për shumë gjëra në Kosovë dhe bënd të mundur që mos kemi një pushtet që nga maja piramidës dhe deri në fund, në bazën e saj, një partia, pra e vetëdënosjes. Sunimi i vetëdënosjes për të patur të fituar shumicën e komunave, komunë që uënë bashkit në Kosovë, ishte, si të thuash, një pik nisje jo e sakt për vetë demokracinë që përgjithohet Kosovë. Albin Kurti mendoj se do të anje këtë humje, do të anje jashtë zakoni shumë, por ai duhet të di se jo gjithmonë ndëshkimi është arritje dhe pik nisje për një ecje tjetër. Ndëshkimi që ndodhi me 14 shkurt tregoj se njerëzit ishin të shqetësuar në 20 vite e qeverisje. Por edhe ndëshkimi që ndodhi tani me 17 tetor tregon se njerëzit janë të shqetësuar për autokracinë që po rritet, që vazhdon të rritet dhe mënon se duhet ndalë. Pra në këtë kuptim kemi një tablo të dyanshme. Kemi një parti e cila zbehet në fuqinë e saj në rreth 55%, dhe kemi parti tjera tradicionale në Kosovë, 20% në Kosovë, që e fitojnë fizionomin e tyre, para rikthehen në skenën e politikës së Kosovës me një vrull që është i dobishëm për Kosovën dhe është i dobishëm edhe për zhvillimin demokratik në Kosovë. Pra, në qoftë se mund ta shikojmë edhe në këtë mënyrë tjetër, zoti Islami, për shembull, në 14 shkurt ne kishim një referendum për klasën që kishte qeverisur për 20 vjet Kosovën dhe ajo u qua e gjitha në shtëpi. Ndërkohë që, le të themi, 6 muaj më pas, do në lumi u kthye sërish në shtratin e vetë. Pra, PDK-ja dhe LDK-ja u kthyen me leadershipin e ri respektiv në pozicionet paka shumë që kanë pasur para shëmbjes që ndodhi në 14 shkurt. Konkluzioni juaj është shumë i saktë. Në 14 shkurt i ka qenë një vendim plebishitar i banorëve të Kosovës, i shqiptarëve të Kosovës për të larguar nga skena politike një elitë e cila në vetvete u prishush dhe ishte domosdoshme që të largohej. Pra më shumë se sa votë plebishitare besimi, ishte votë plebishitare ndëshkimi. Dhe pasi u bën ndëshkimi, njerëzit dhe rrjedhat u kthyen në normalitetin e tyre. Ka patur një rritje mjaft të ndjeshme, shumë të ndjeshme të Partisë Demokratike të Kosovës, që drejtohet tashmë nga një figurë e re, Memli Krasniqi, i cili është afruar në parti pikërisht nga struktura që u larguan, por ka patur vazhdimisht të mundësi të rejtë. Dhe gjithashtu edhe LDK-ja, Lidhja Demokratike e Kosovës, fillon e kthehet në rrjedhat e saj tradicionale.
Le të shikojmë vetëm një gjë shumë të afishueshme. Për shembull, në Podujeva ka qenë gjithmonë streha e lidhjes demokratike të Kosovës. Në zgjedhjet e zhvilluara disa muaj më parë, kandidati i Bizet për dënose garonte përballë një figure të konsumuar politike që i takon të gardës së vjetër, dhe fitoria e tij ishte plebishitare. Nësa tani ato pothuaj se janë të një lojtë, pra që të thush torta e pushtetit lokal, e pushtetit komunal në Podujev është ndarë në dysh dhe nuk dihet se çfarë do bëhet në zgjedhjet e ardhshme në që do bëhet mbas 4 javë, pra në atë që quhet balotazh. Ose le të marrim Prishtinën. Prishtina ka qenë vazhdimisht një bastion i lidhjes demokratike të Kosovës deri para 8 viteve kur hyri në skenë lviza vetëvendosje. Në Prishtinë tashmë janë dy forca që përballen njëra me tjetrën, por çuditërisht aty ka ndodhur një fenomen që është shumë signifikativ për ringjalljen e partive tradicionale ose thush vizionin e ri që kanë këto parti. Urani Ismaili, një figurë jo shumë e njohur e politikës, arriti të marrë deri 1/4 e votave në qytetin e Prishtinës, në komunën e Prishtinës, kur edhe kur kanë kandiduar figurat njohura të PDK, si Fatmir Lima apo të tjerë, nuk e kanë arritur këtë rezultat që është një rikthim si thosh i fuqishëm i kësaj partie përmes figurave të reja. Unë e kam thënë edhe më herët, lufta ishte luftë, ndërtimi i paqes dhe ndërtimi i shtetit të Kosovës është një start tjetër që kërkon të edhe njërës tjera për të fuqishëm. Ato njërës që kanë bërë për 20 vite shtetë formimin, shtetë ndërtimin, shpallin e pavarësisë, fitimin e lirisë Kosovës, që thush e kryen misionin e tyre dhe me 14 shkurt, popullit Kosovës, shqiptarët e Kosovës, i thanë mjaft, deri këtu keni ardhur me ju, tani e tutje, ju e një si thush apendisit i revizjes politike të Kosovë, pavarësisht të ma merita dhe deri të atërshme. Dërsa tani, me 17 tëtorë, ju thanë dalë një hovi, ose thush një agresiviteti i të politikës që po njështë e vizja dhe të vendosje në Kosovë. Pra, kemi fazën e parë, fazën e ndëshkimit dhe fazën e dytë, tani që në dhe këtu, fazën e përcaktimit dhe të ndarjes së pushteteve në një mënyrë shumë të habishme për njerëzit, shumë të papritur për lëvizjen vendonose, por ishte e paralajmëruar. Pse ishte e paralajmëruar? Sepse shumë nga ato që ishin përcaktuar si vija themelore të lëvizjes vendonose, kur ajo ishte në pozit, tani u bën pjesë e zakonshme jetës tyre, për ato që i kishin mohuar, ato për cilët ishin përballur, ishin përleshur, ishin hedhur gaz do të cilës, nuk i kishin njohur, tani u bën de facto pjesë e qeverisë. Dhe duhet të thënë që në disa komunë, ku lëvizja vendonose ka drejtuar, si ta thëmë në Prizrenë, apo diku tjetër, agresiviteti ose drejtimi tyre ka qenë një shëmbëtyr jo asaj që ka predikuar lëvizja vendonose. Çfarë në 6 muaj do të përgjysmohen votat, konkretisht çfarë nuk ka shkuar në qeverisjen e Kurtit dhe të vetëvendosjes? Shikoni, janë dy gjëra që nuk kanë shkuar. E para është e për cilën folëm duhet ndaluar fazat e dëshkimit të politikës dhe fazat të ndërtimit të një politike të re. Ajo të matësh vazhdimisht me 14 shkurtit është si të matësh me hijen e mëngjesit. Hija mëngjesit gjithmonë të mashtron. Dhe lëvizja dhe të ndosë që hyri në këtë rrjedh të politikës me idenë se ne jemi tani të arshmit e Kosovës, por harun se kallët e tjera që futen në lërë. Në 14 shkurt, bashkimi i Elbizit Vendosë me Elbizin Guxov tërhoqi një pjesë të madhe të antarëve të lidhjes demokratike të Kosovës, të cilët ishin të mërzitur, të shqetësuar dhe nuk e donin më atë kast politike që ishte në LDK. Ashtu si stodhe dhe në PDK. Por në LDK kjo ishte më njëshme sepse Elbizja Guxov që dilte nga thellësia e lidhjes demokratike të Kosovës, mori me vete një pjesë që besonte në sinqeritetin apo si të thush në vizionin që paraqiten drejtuesit e kësaj liste, që tani nuk ekziston më. Pra ishte një, si të thush, një handicap, një happy end i panatyrshëm, po që i shërbi vetëm për zgjedhje. Nga ana tjetër,
qeverisja e këtyre mojve të Zotit Kurti nuk është ajo qeverisje të cilët njerëzit e kanë pritur. Unë jam i vetëdijshëm se gjërat në Kosovë nuk zgjidhen me shkop magjik. Por ashtu, qeveria duhet të jetë e vetëdijshme se shkëputja që ndodh realisht mes saj dhe njerëzve të zakonshëm në 6 muaj erdhi duke u thelluar, saqë edhe njerëz të cilët ishin menduar se janë të sigurt fitonin, nuk ndodhi. Për shembull, burri bashkëshort i ministres së drejtësisë në zonën ku kandidoi, në komunën që kandidoi, doli i katërti në radhë, pra në vendit e fundit, të thosh, pavarësisht se ai vinte nga një figurë, të thosh, e respektuar me tradita, me tradita të hershme në lëvizjen ilegale të qytetarëve, por besimi ndaj tij nuk ndodhi. Ka shumë gjëra që në këto 6 muaj në qeverinë e Zotit Kurti nuk janë ashtu siç duhet të jenë. Pra, ndërtimi i institucioneve, tërheqja e shumë vizioneve ose ideve që kanë patur përpara, një farë mbushje e administratës publike me të afërm ose me militantë, një distancim i këtyre militantëve kur janë pushtet nga njerëzit të cilët i kanë besuar. Të gjitha këto kanë ndikuar që të përgjysmohet mbështetja për lëvizjen Vendosës, por ky mendoj duhet të jetë fillimi i ri i qeverisë Kurti për të bërë, për të njësuar fjalën që kanë patur me punën që kanë bërë. Është shumë komode të jesh në opozitë dhe të kritikosh gjithçka, të hedhësh poshtë gjithçka. Po janë në fakt me gjitha ato institucione për të cilët Kurti ose njerëzit pranë Kurtit kanë hedhur anatema të të mëdha ose kanë bërë linçime politike më të furishme, janë po të njëjtë që punojnë dhe po punojnë mirë. Pra, shteti ka funksionuar, sistemi ka funksionuar, institucionet kanë funksionuar, nuk ka funksionuar vetëm një elitë që ka qenë në majë dhe që u largu me 14 shkurt, dhe tani njerëzit po i kthehen normalitetit duke krijuar një paralelizëm dhe një shkallëzim të qeverisjes, dhe në rast qeverisja vendore është shumë e rëndësishme. Në anë tjetër, një gabim që bëri Lëvizja Vendosi është se ajo mbështet vetëm në figurën e Albin Kurtit. Por ndryshon zgjedhja politike ku prin një lider dhe ndryshon zgjedhja komunale ku duhen shumë lider në gjitha komunat e Kosovës. Dhe disa nga figura që paraqiti Lëvizja Vendosi nuk ishin të denjë për të përfaqësuar jo vetëm atë, por as popullin asaj komune. Është fakt surreal, por është i vërtetë që në asë një komunë Lëvizja Vendosi nuk ka fituar në mënyrë të drejtë për drejtë, pra pa balotazh. Dhe të gjitha partitja, Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca për Arbërinë e Kosovës, të gjitha kanë fituar diku 4, diku 3, diku 2, pra kanë hyrë drejt për drejtë në qeverisje dhe janë tashmë në balotazh. Unë mendoj se gabimi kryesor i Lëvizjes Vendosi që nërë në dy shtyra, distancimin e tyre nga idetë dhe vizionet që kishin dhe rritja e një autoritarizmi që nuk është i dobishëm për Kosovën, sidomos nuk është i dobishëm në çastet kur njerëzit kanë shumë shpresa që do të kthehet një mendësi e re dhe një lloj qeverisje e re. Nuk duhet të joshemi nga ideja se kjo qeveri është e pakorruptuar. Deri tani në 6-7 muaj janë bërë vetëm 2 tendra në Kosovë. Pra nuk ka patur një lëvizje të fuqishme ekonomike, por korruptimi i një pushteti fillon edhe nga vendosja e njerëzve në vende aty të rëndësishme administrative. Po kthehen xhallar, po kthehen nipa, po kthehen dajallar në pushtet. Po ka disa lëvizje të cilat janë të njëshme për popullin e Kosovës, për shqiptarët e Kosovës, pikërisht se kanë ndodhur më përpara me qeveritë e tjera dhe tashmë mendoj se është momenti që i thohet fund kësaj gjëje.